mbivlerësojmë në një farë mënyrë edhe Rilindjen edhe Ramën. I ka rraf Lulzim Basha, pra më qëse i marrim me vota, për të i strategjive që doli e ndame me LSI-n që ishte i kapur peng, pra kemi pas një lider opozitet kapur peng, kemi pas një lider opozitet që shiti kodin zgjedhor që hoqi koalicionet klasike që në dëmtoj jash masët shumë, kemi pas një kryeministër për ball me gjithë grupet kriminale, me patronazhistat, me oligark, me shumë lekë dhe i humi zgjedhit. Pra, nuk kemi në ato kushte disfatiste që kemi përball një lider të pathyeshëm. Është një lider që e ka rrafë Lulzim Basha, viktimi Lulzim Basha, e rrafi pengu i tij. Atëherë kalojmë edhe tek opozita. Opozita sot është një fazë riorganizimit. Pra, mori koha e pengmarrjes, Partia Demokratike ka filluar reformimin e vet, reformatimin e strukturave. Sot ka një element shumë të rëndësishëm që është rikthy besimi.